i cili në fakt ka dhënë dy fakte, si pas ti, tepër interesante. E para, si pas ti, ky projektot për krijimin e një shteti bektashi brenda atij shqiptar ka vite që qarkullon në zyrat e kryeministrit Rama. Pra, sipas Zotit Milo, nuk kemi të bëjmë diçka të re, rishtare, pra, por është diçka që ka ekzistuar. Mëtej, ai ka sjellë në vëmendje qëndrimin e ambasadorit turk në Shqipëri, i cili ka paralajmëruar vetë krerin e bektashive, Baba Dedet Mond Brahimaj, për afrimin që ky fundit ka patur me Izraelin. Ne i hym deklaratës së tij më të fundit. Ka qenë një iftar i datës 28 mars të vitit 2024, pra si vjet, ku ambasadori i tij solli në vëmendje takimin që kryetari i komunitetit musliman shqiptar, Bujar Spahiu dhe Baba Mondi i kryegjyqatës botërore kanë kryer me ambasadorën e Izraelit. Për takimin e Spahiut me këtë ambasadore, ai është shprehur se nuk kuptoi si diçka të pritshme për aleancën që gylenistët kanë me Izraelin, sepse nga gylenistët nuk pritet gjë tjetër, por kreu të bektashinve i tërhoqi veshin dhe ka deklaruar, i bëjmë thirrje Baba Mondit të jetë i kujdesshëm. Izraeli ka vrarë më shumë se 30.000 civil. Pra janë këto dy citime, të cilat janë fakte. Pra njërin e pranon vetë Zoti Milo që ky plan ka vite që është në zyrën e kryeministrit Edi Rama, dhe e dyta, fakt që ka ndodhur, deklarata që ka bërë ambasadori turk pa asnjë kufizim, po themi ne, të gjuhës diplomatike, duke i tërhequr veshin Baba Mondit. Pra Genci, është diçka që nuk është kaq e thjesht. Pra asë përpunuar në muajt e fundit. Okej, okej, okej. Të kuptoj, më përpishim të kuptoj, Genci. Kjo është. Këtë kërë, kërë parë një, kasë një për në vetë brënda, pëse për të jashtë, kasë për të jashtë. Okej. Që njëmet i zajtë, të jere, të tratoj me hipoteza. Pa tjetër, pa tjetër. Për në një, duhet të them edhe Zotit Nesho, me gjithë së këtë që kam, që nuk është krimi këti Disneylandi që do të formoj Shqipërinë dhe shkatoj shqiptarët. Ajo që po shkatoj shqiptarët është një fara e ndarjes, është kjo polemik që po bëjmë sot. Po nuk janë ato 20 hektar, nuk është e shtetë që askush nuk e një, ti mund të kryosh pasaport një shile, blut e atyrat, nuk ka këllëtsirë. Nuk ka asë krasim e Vatikani, vitet Vatikani ka kryuar Mussolini, për kjo është për mojë ironi e madhe. Vatikani është kryuar nga Mussolini, 1929. Pa tjetër. Po ka qenë 1010 shtet. Ka qenë shtet pa palë. Nuk është e kryuar. Që shkonte nga Bologna, po. Dhe në jugë të Romës. Po. Shtet që e thërmon që francezë dherë, dhe e Bologni pa a abri. Pa pa. Pas të një të gjithë të bitë. Genci, vetëm një moment se kam probleme me lidhjen. Rikthehemi në studio. Rikthehemi në studio, ma konfirmoni edhe një herë lidhjen. Ndërkohë, do doja ta shihnim edhe një herë reagimin e komunitetit musliman në vend, që ndrojmë pak edhe tek reagimet e brendshme. I bërdje, e ndjekim pak? Shtatën. Komuniteti musliman i Shqipërisë është përfaqësuesi vetëm dhe zyrtar i fesë islame në Shqipëri. Feja jon ka tre komponentë themelor mbi të cilët ushtron veprimtarinë e saj në Republikën e Shqipërisë për mbi një shekull, të cilat janë: së pari, Kurani famlart, fjala e Zotit të gjithësisë; së dyti, tradita profetike; dhe së treti, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Në këtë kontekst ne shprehim shqetësimin ton lidhur me deklaratat publike ku flitet për Islam modern apo Islam shqiptar apo edhe për shtet islam brenda Republikës sonë. E kam Gencin edhe një herë? Genci? Po. Dëgjoni? Po, tani të dëgjojmë shumë mirë. Po Genci. Po, vijoj ku e le. Nuk kemi të një nuk ka asnjë lagje, nuk di këtë e lagje, por jo çdo ditë tash që mund ta thuash a duash që i shkrimosh citat. Do një nuk është ky problemi. Po. Problemi një është që dasiem nis nesh. Tani, çfarë lë qëllimet? Imagjinoj që nesër nëse ka një qëllim të huaj, po. Ky shtet me kërshi, që parnohet në OKB, duhet sepse asnjë nuk është sigurt se mund të krijojë zgjidhje. Sigurisht. Sigurisht. Nesër pa një, imagjinoni ky shtet mund të jap pasaporta dhe palestinezëve apo jo? Patjetër. Cili ka qenë ideja që Izraeli kote fundit, që palestinezët të kishin një problem? Po. Patjetër, patjetër. Gjithë opsionet janë të hapura, agenci. Të gjitha janë. Nuk është kjo smet të rason mua si gjencë mundi me parë. Edhe një mua më intereson 2025-a.
intereson sot ju dhe po vim, po mos të vëm ato të vënë qerë. Jo, kujdes, prit, Genci, pse ka rëndësi kjo? Ja, ke zgjidhje të vi, Genci. Të mundimosh të kuptoj, sepse ne kemi arritur në një konkluzion, po lejo vetë të bëj pak komentu. Ne kemi arritur në një konkluzion që zgjidhjet në Shqipëri, votimet në Shqipëri kanë qenë produkt sa i kapjes së zgjedhjeve nga shumë faktorë, që nga pushteti deri ke krimi organizuar, dhe një konsensus ndërkombëtar për të mbyllur syt ndaj këtij manipulimi, dhe natyrisht edhe gjatë qeverisjes së kryeministrave apo kryeministrave në këtë vend, varet se si është. Që do të thotë, nëse një lajm i tillë i jep kontekstit ndërkombëtar të mbështetjes që ka zoti Edi Rama, një tjetër mbështetje plus, përpjekja e brendshme për të bërë ndryshimin kur ne jemi në autokraci, bëhet gjithnjëherë më vështirë. Ktu e kam shqetësimin. Pra nuk mund të jenë kaq të ndara nga njëra tjetra gjërat. Jo, po edhe një herë. Po. Nuk ke nevojë ti për këtë lajm sot. Po. Për të kuptuar që sot Berisha e të tjerë ti po doja. Po. Që Rama do të jepë zgjedhjet edhe në kontratë me ndryshim. Po. Nuk kemi nevojë ne për këtë lajm sot. Për ta kuptuar këtë. Atëherë pse kryeministri e hedh kur e di që nuk ka nevojë për këtë lajm? Sepse kryeministri vjen është autokrat. Është, po shqiptarët i kanë në dorë gjithçka, agjenci, kanë në dorë institucionet, kanë në dorë, pra për çfarë i duhet kryeministri? Dhe një herë. Ka pushtet, po vetë një katër herë. Do të thotë do të zgjidhë, ta them katër herë nga. Do të zgjidhë do të zgjidhë. Po. Nëse gjen me tashi ne sa ka shqipëri rreth 150 me tashi, 50.000. Akoma s'ka përfunduar censusi që ta dim, po. Që pikërisht të pak të polemik që ai krijoi dhe neve e shashkë, dhe gjithë neve, o burra, që është kjo, që lion, kështë duta të jonë të, dhe në ndjetë kjo neve si anti britashi, ne që jemi britashu, atë do kështë britashi na im, që? Dhe që jo, me të pëtoj për ramë, pëtoj për ramë, ja, po të japëm dhe 110.000, ti me ndonë që një njëri, po, dhe një njëri që ka, o, Genci, një njëri që ka gjithë pushtetet, i cili një pushtet që ka blerë çdo individ, pra ne kemi parë të raste të blerjes së votës, ti mendon që ka nevojë të bëjë gjithë të provokim, i cili në fakt nuk e jep gjithë votën e bektashianëve, se deri tani 99% e bektashianëve ka qenë kundër. Pra pse do duhet? Ti mendon se Putini do përshtyjë tek ajo votë që njerëzit ja japin me si. Po nuk ja japin, pra nuk ja japin bektashint. Nuk ja japin në këto kushte. Do diktator, do diktator, ndoshta e vjedh. Dëshira ti e madhe është që njerëzit ta votojnë me gazë e me të qirë. Pa i për reagimet e njerëzve, pra Genci, dhe një herë, po të thotë sona, dhe një herë, dhe po të ishte kjo, pse bënte ke New York Timesi? E bënte në Shqipëri? Dhe atëherë në që ose kjo eko, duhet të shkonte. Kjo shtetë, të thashtë një pari, kjo shtetë ka shi, nëse pranohet nga vota e jashtë, do të njëjtë. Që deri në 2025 nuk pranohet, Genci. Që nuk pranohet deri në 2025, pra më bie si hipotezë në një farë mënyrë, nuk po. Po 2025 në as për një. Jo, janë dy, më falni minutë. Si me votat pra të bëktashive, Genci. Agenda, janë agenda të ndryshme. E pra. Ke agenda të ndryshme, programe. E pra. Që ky live shorben për 2025, po marr votën